Do të vazhdojmë të flasim për lajmin më të rëndësishëm të Shqipërisë të paktën 48 orëve të fundit, çeljen e grup kapitujve të parë të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, i cili është edhe një vendim historik. Pikërisht për të folur për këtë çështje, sa do të zgjasht, sa e vështirë është, çfarë detyrash kemi, kemi ftuar në studio zëvendësministrin e jashtëm Endrit Yzeiri. Zoti Yzeiri, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi sepse është lajmi më i rëndësishëm jo vetëm i 48 orëve të fundit, por është një nga lajmet më të rëndësishme të 34 viteve të fundit. Dakor, është lajmë shumë i rëndësishëm, zoti Yzeiri, por shqiptarë ndoshta nuk e dinë që tashmë fillon maloria në Thojza. Po, sidomos për ata që punojnë administrat, tashmë fillon vërtet maloria, megjithse një pjesë e madhe administratës ka punuar në këtë proces, është angazhuar që më përpara, përpara se të hapej grup kapitulli, përpara se të ndodhej ky hap formal, prethuajse 2 vjetësh administrata shqiptare është angazhuar në procesin e screening, pra në një proces ku për të gjithë kapitujt, përfshirë këto për të cilët është hapur negociata, administrata shqiptare ka qenë rregullisht në Bruxelles, ka paraqitur situatën në Shqipëri për aktet, ligjet, agjencitë që duhen përafruar me legjislacionin evropian, pra është njohur me këtë proces. Tani fillon puna për përmbushjen e të gjitha detyrimeve të cilat Bashkimi Evropian së bashku me ne do negociojë dhe për afatet që do negociojnë. Le të flasim për avantazhet dhe disavantazhet e Shqipërisë. Duke parë grup kapitullin e parë, dikush thotë që kemi një avantazh siç është reforma në drejtësi. Është një avantazh dhe është një nga arritjet dhe prioritetet kryesore të qeverisë. Është një nga kartë vizitat, le të themi, tonat me të cilat ne përballemi sot edhe në Bruxelles, pra kurajë politike për të reformuar drejtësinë dhe për të marrë rezultatet prej saj, të cilat kanë filluar të vinë. Pra është një nga garancitë për të përmbushur shumë nga detyrimet që na lindin në kapitullin e sundimit të ligjit, që është një nga kapitujt e grup kapitullit. Por ndërkohë kemi edhe disa avantazhe të tjera që ndoshta akoma nuk e kemi filluar ose kemi filluar, jemi në hapat e parë. Nuk do thoya që ka dizavantazhe, në kuptimin që të gjitha çështjet për të cilat do negociohen, pra të gjitha kushtet që do vendosë Bashkimi Evropian gjatë negociatave, unë gjykoj që në vija të përgjithshme njihen nga administrata, njihen nga politikë bërësit, sepse siç e thash, ka patur një proces prej gati 2 vitesh ku Shqipëria ka paraqitur situatën aktuale për të gjitha fushat, pra kapitujt janë të organizuar sipas temave të caktuara dhe në këtë lloj diskutimi të vazhdueshëm që kemi qenë me Bashkimin Evropian, me Komisionin, ne i dim në vijat përgjithshme shqetësimet e tyre, janë shqetësime që na janë komunikuar edhe nëpërmjet progres raporteve të përvitshme, janë shqetësime të cilat i kemi diskutuar edhe në finalizimin e agjendës së reformave që Këshilli i Ministrave ka miratuar përpara 2 javësh. Pra, nuk gjykoj se do kemi surpriza të mëdha përsa i përket kushteve që do vendosë Bashkimi Evropian për secilin kapitull. Ka dhe optimist që thonë që mund të hapim grup kapitull të tjerë brënda vitit. Sa e vërtet është kjo? Tani, këtu më duhet mas edhe pak fjalet për shkak të pozicionit publik. Ne jemi optimist që do arrim të hapim jo vetëm një grup kapitull, po disa grup kapitull brënda muajve të ardhshëm, por nuk do duhet vendosja në mënyrë publike disa deadline. Grup kapitulli i parë është më i rëndësishmi në kuptimin që hapet i pari dhe mbyllet i fundit, por janë edhe 5 grup kapitull të tjerë të cilat ne po punojmë në mënyrë intensive për t'i hapur negociatat sa më shpejt. Mund ta themi ku çalon Shqipëria në këto grup kapitujt, ku jemi shumë mbrapa? Dikush mund thotë administrata publike, gjithmonë është të paktën nga pala tjetër, nga opozita është cilësuar si një njollë korrupsioni. Jo, nuk gjykoj që administrata publike është një nga problemet kryesore që kemi, përkundazi ka patur mjaft progres me administratën gjatë viteve të fundit dhe biles testi kryesor për suksesin e administratës është pikërisht hapja e negociatave. Pra patjetër drejtimi politik ka rolin e rëndësishëm, po secili zëvendës ministër që ka shkuar shpesh në Bruxelles si drejtuesi i kapitujve e di që atë punë nuk do e kishte bërë dot nëse nuk do kishte patur shoqërimin e gjithë administratës e cila ka përballuar këtë sfidë në mënyrë të jashtëzakonshme. Përfitimet që ka vendi ynë, shoqërohet hapja e grup kapitujve edhe me përfitime ekonomike? Na shikon ndryshe tashmë Bashkimi Evropian duke fituar nga dje? Po, përfitimet janë direkte dhe indirekte, por nuk lidhen thjesht me çeljen e negociatave, por lidhen edhe me
paketën e planit të ri të rritjes, e cila në një farë mënyrë ka ecur paralel me këtë proces, është një paket, fal planit të ri të rritjes, një paket për 1 miliard euro, që Shqipëria do përfitoj 922 milion euro, po thua se 1 miliard euro, e cila do shpenzohet qoftë për mbështetjet përgjithshme bugjetore, qoftë për projekte dhe investime të rëndësishme, por kjo është vetëm një përfitim, pra përfitime direkte. Ka disa përfitime indirekte, të cilat kanë bënë kryesisht me mundësin që Bashkimi Evropian do i ofrojë entiteteve apo agjensive të ndryshme shqiptare për të bërë pjesë e nismave evropiane, të cilat nuk kanë qenë më përpara të lejushme për vendet juantare. Rasti më tipik është SEPA, zona e pagesave në euro, e cila po bëhet e hapur edhe për vende jo ende antare si Shqipëria. Është një nisëm që do lehtësoj jashtëzakonisht shumë dhe do uli kostot për transakcionet bankare ndërmjet Shqipërisë dhe vendeve të eurozonës, pra është përfitim jashtëzakonshëm. Pra, nuk është vetëm financiare, por ndoshta edhe kanalizim më i mirë drejt rrugës Bashkimit Evropian. Pikërisht, pra, është financiare për buxhetin e shtetit, por për shumë qytetar, mundësia për të përfshirë në një sër nismash, në një sër agjensish, në një sër programesh evropiane, kjo është fal avancimit që Shqipëria po arrin në procesin e negociatave. Zoti Xhiri, e meriton Shqipëria të hapte negociatat? Një pjesë e opozitës thotë që në thonjza Bashkimi Evropian na mbajti dhe me hatër për shkak të situatës gjeopolitike. Këtë mund ta themi me plot gojë, pa asnjë lloj dyshimi që e meritonin, bile se meritonin shumë më shpejt se kaq. Situata gjeopolitike ka bërë që Bashkimi Evropian të ketë një nxitje për ta përmbyllur këtë proces, për t'i dhënë një hov këtë procesi, por administrata shqiptare dhe drejtimi politik ka qenë totalisht i qartë që kjo është rruga e vetme për Shqipërinë. Dhe thjesht fakti që administrata shqiptare për 2 vjet ka qenë në një provim të vazhdueshëm përballë Brukselit, tregon që ne e kemi bërë detyrat tona të shtëpisë në mënyrë të jashtëzakonshme. Qartë, kryeministri Rama thotë brenda 2030-s mbyllim çdo gjë, jemi në Europë. Sa është optimizëm i tepruar apo është bindje që do të realizohet? Nuk besoj që është optimizëm i tepruar, ne të gjitha për kushtet teknike, pra të gjitha kushtet që do dalin nga ky procesi i negociatave formale, duam t'i përmbyllim sa më shpejt, pra duam që të gjitha kushtet që... Si ka mundësi, Kroacisë ju desën 7 vjet, Shqipërisë 5 vjet dhe me një metodologji që nuk është provuar ende? Sepse Shqipëria prej vitesh për shkak të bashkëpunimit vazhdueshëm që ka patur me Komisionin Evropian, ka përafruar legjislacionet, rregullat për një sër fushash. Besoj që çështjet që ngelen, ne prandaj e thashëm më parë që nuk besoj që ka për të patur surprizat e jashtëzakonshme, njihen nga administrata, janë një sër çështjesh të rëndësishme në secilin kapitull, për cilët tashmë administrata do duhet punoj fort që të përafroj legislacionin, por nuk do ketë surpriza, prandaj nuk besoj që do ketë kushte teknike që do e blokojnë integrimin. Këtu Deshandilja, në fakt kemi një problem tjetër në këto kohë që çdo vend antar dhe mund ta ndalë procesin, jo më larg se dje Greqia foli e para, tha në grup kapitujt të përfshihet edhe pakicat, të drejtat e pakicave. Pikërisht, Shqipëria do bëj të gjithë, jo të gjithë përpjekjen, po do përmbush të gjitha do bëj punën e saj për të parafruar legjislacionin, pra për të qenë teknikisht gati për të hyrë në Bashkimin Evropian. Pastaj ka dhe një vendim politik që unë besoj dhe gjykoj që në kohën e dur nuk do vonohet. Edhe për çështjen e minoriteteve, unë besoj që Shqipëria që tani ka një nga legjislacionet më të avancuara për drejtat e minoriteteve, edhe kur krahasohet me vetë vendet e Bashkimit Evropian. Kështu që nuk besoj që kjo do jetë një nga çështjet që do gjykohet. Për ta mbyllur, cilët janë kapitujt që do të hasin pengesa? Ose rruga do jetë pak më vështirë, më gjatë? E vetëm arsye pse rruga do jetë më e gjatë për grup kapitullin e parë është për shkak të vetë rolit që luan kapitulli i parë. Pra, në mënyrën se si funksionon, është grup kapitulli i parë që hapet dhe është grup kapitulli i fundit që mbyllet. Pikërisht sepse quhet çështje themelore, çështjet e sundimit të ligjit, institucionet demokratike, rendi, pra këto janë të gjitha çështjet që do diskutohen edhe një herë në fund për të siguruar që vendi përmbush të gjitha detyrimet në raport me Bashkimin Evropian, po siç e thash, për mua nuk ka surpriza, janë çështje që administrata e njeh mirë, detyrimet politike njohin mirë, që tani është ka vetëm nevojë për një drejtim të fortë politik për të përmbushur ato detyrime. Zoti Xhiri, ju falenderoj që ishit pjesë ditarit të orës 19:00 në Dysena. Ju falenderoj për ftesën, edhe me të vërtetë
është një rrugëtim që besoj që ta shijojmë të gjithë, jo vetëm si qeveri, po edhe si shoqëri, sepse është vërtet një arritje historike për vendin. Ju faleminderit.